Nuk ka vendim tjetër gjyqe që ajo si parti është organizatë terroriste. S'ka. Dë. E vërtet Po është, prandaj fakt si është. gazetarët më konë ma i kujdesshëm. Fakt është. Lutem kushtrim. Po çka më i kujdesshëm? Kujdesshëm, mos Po çka? drejto çështje dhe qasje që krijojnë empati nacionaliste. Jo, s'ka lidhje Lutem, kjo. Jo, po. Kush ka Unë e di qenë çfarë po krye flas. të Banjskës? Po flas. Kush ka qenë Më krye të fal, Banjskës? fal. Kush ka qenë I krye të kërkon Banjskës? Gjykata e Republikës Kush ka qenë krye të Banjskës? Hiç nuk refuzoj Kush, të kush? përgjigjem për Po atë. kush? O refuzoj. Kush? E refuzoj, dihet. Kush? I di Kosova, i di publiku Kush ka ata qenë, emra. pra? I di A është edhe fakt? po i kërkon Kosova A ata është emra, fakt? edhe Serbia A është s'po i fakt? dorëzon, A edhe është Bashkimi fakt? Evropian sot nuk i dha Nuk A i është qeli fakt? kapitullin e tretë të Serbisë, pse ajo midis tjerash Po, a është nuk fakt? dorëzoi edhe Radoiçiqin. Shiko, E, prandaj unë po. refuzoj që Kosovën e sotme të nesërme debatin kryekëput me pa mbi konfrontimin rreth serbëve, debatin rreth nesh, sepse problemi nuk janë serbët e Kosovës, kriminal, po, ata që ishin deri dje, me cilët u përball edhe kjo qeveri në mënyrën se si u përball, edhe ky sistem po përballet në mungesë të tyre, po kërkon që ata të dërgojnë në Kosovë, po kërkojnë edhe miq ndërkombëtar, me zë jo shumë të vendosur, por po them, Po prandaj thash është fakt. rekapitulim. Për mu është tepër me rëndësi një parti politike që në shkurt i fiton 42% të votave e quajtur vetëvendosje. Nuk i formon institucionet. Në dhjetor merr 51%, po ashtu për temën e presidentit që në vendin e zgjedhje. Dhe tash me 47% të votave, nëse nuk arrin të shmang zgjedhjet, është indikatori qartë. Dua ta bashkë ndaj në diskutim dhe me tjerët këtë cilë leksioni kësaj situate politike të 2 vjetëve të fundit. Apo i përshtatet? A është i papërshtatshëm ky kostum kushtetues për partinë e Kurtit? Çfarë po do Kurti nga ky sistem politik? Pyetja themelore është, sepse është paradoksale, është e habitshme. 42% vota fiton. 51% vota të jep kjo shoqëri, 47% dhe Dhe mos bëj qeveri. Nuk arrin në vendin të jep institucionet forta, qëndrueshme, stabile. Për cilën arsye? Krenar. Ka, dhe arsye. Pyetja legjitime për mua është si gazetar është.